Ekipet e shpëtimit janë vërë në garë me kohën për qetjen e të mbijetuarve pas tërmetit të dytë të dhunshëm që godet Nepalin brenda 2 javësh. Të paktën 65 vet humbën jetën e 2000 të tjerë u plagosën nga lëkundjet e magnitudës 7.3 ball dhe bilanci i jetëve të humbura rrezikon të rëndohet akoma më shumë. 17 raportohen të jenë të vdekur në Indinë fshinje. Kërkimet vazhdojnë sa kaq edhe për helikopterin amerikan të ndihmës së 8 personave në bord që rezulton i zhdukur. Me mira nepaleze kaluan mbrëmjen e djeshme në qiell të hapur nga frika e luhatjeve të tjera të tokës. Një pjesë e mirë e njerëzve në fakt nuk janë kthyer në shtëpitë e tyre që prej tërmetit 7.8 ballësh të 25 prillit që vrau më shumë se 8000 vet. Tërmeti i së martës e kishte epiqendrën në afërsitë të qytetit Namke Bazar, rreth 76 kilometra në lindje të kryeqytetit Katmandu. 30 minuta pas tij, rajonin e goditi një tjetër luhatje intensitetit 6.3 ball. Mëngjesin e sotëm ka pasur edhe disa përkundje që kanë mbjell akoma më shumë frikë në radhët e banorëve. Tërmeti kryesor dje undje në veri të Indisë, Tibet e Bangladesh. Bilanci real i vdekjeve dhe shkalla e vërtetë e dëmeve nuk dihet ende me saktësi, ndërsa ka raporte të vazhdueshme për rrëshitje toke dhe shembje banesash në periferitë e Katmandus,